Po të shikojmë në vendet ndërkombëtare, ne shikojmë që struktura shtetërore kanë ekspertët e tyre, pa dyshim që duhet edhe ku të marrësh një ekspert palë të tretë, në qoftë brenda e vendit dhe jashtë vendit, për të gjithmonë për të bindur dhe për të kuptuar ndoshta ke të drejtë apo s'ke të drejtë. Sepse shumë raste mendohet që në një aksident dy janë që bashkëveprojnë, njëri ka drejtë, njëri nuk ka të drejtë. Dhe këtu bëhet ajo pjesa e luftës, mund ta quajmë në thonjza, por në Shqipëri nuk është rregulluar ekspertët auto teknik, nuk është e ndar absolut apo që dikush na ato ose jo të drejtë. Shkak pasoi padyshim që ka, po flas në rastin e pjesës më të madhe të aksidenteve të cilët ndodhin, por e vërtetë është ka nevojë, po ne nuk mund ta krahasojmë edhe me Maqedoninë e Veriut, po të shikojmë Maqedonia e Veriut ka universitet për trajtimin e aksidenteve rrugore. Pra, këtu në Shqipëri, unë nuk kam parë që çdo lloj projekti të vdekshmërisë në Mosgaboj në Ballkan. Po shikojmë gjitha projektet jashtë shtetit në vendet europiane, por edhe ato në vendet e tjera, ne shikojmë që projektet ose raste më kritike për studime të thelluara i shkon universitetit, fakultetit. Unë nuk kam parë, duke qenë se jam në cilësinë e një pedagogu, nuk kam parë që të vinë projekte ose të vinë akte ekspertimi të rëndësisë kaq të madhe të vijë që të bëhet një studim i mirëfillt, nuk ka, sepse ne shikojmë që ai ka njohurive shkencore më shumë se universiteti, besoj se mund të ketë, sepse ku flas për universitetin, flasim për një departament që janë me profesor doktore me eksperiencë kaq të madhe, kërkime shkencore shumë herë më të mëdha. Pra, edhe shteti duhet ta shikojë pak të pjesë në momentin që nuk gjen drejtësi me një ekspert, ashtu siç ju e përmendët pak më para, atëherë drejtohet universitetit dhe e shikojmë si një zgjidhje, por kjo gjë do të parë edhe nga prokuroria, gjykata dhe çdo instancë shtetërore e sistemit të drejtësisë. Pra janë njësoj mekanizmash, por varet si kërkon e varet si do ti trajtosh ato lloj çështjes. Kjo është pjesa ime për çështjen e ekspertëve. Ne shikojmë, flasim për në Amerikë, nuk mund të bësh akt ekspertimi nëse ti nuk je i akredituar si një ekspert i kësaj lloj fushe. Në Shqipëri, në bazë të njohurive të mia, nuk ka një strukturë shtetërore, siç mund të jetë një licencë. Nuk ka ekspert këtë me këtë numër licence, këtë lloj akti ekspertimi. Si kontraktohen ekspertët? AMF-ja ka një autoritet me kështu. Jo, për ekspertët autoteknik. Pra janë të regjistruar dikush, nuk mund të vësh gishtin edhe të marrësh një ekspert. Për ekspertët autoteknik, AMF-ja jep licencë për vlerësimin e dëmeve shëndetësore materiale, por për aksidente rrugore, çështje teknike flasim gjithmonë, nuk është rregulluar dhe kjo gjë jo vetëm është kërkuar edhe nga ekspertët, nga kolegët që të rregullohet, por akoma nuk është marrë masa dhe është lënë në gjendje të lirë. Kështu që këtë gjë, shteti ka dorë, do ta vendosë dhe të marrin masa, ndoshta për rritjen e cilësisë në shumë akte të ndryshme.